çdo kënd tjetër duhet të jetë i njëjti parim. Vepra penale, korrupsioni janë të papranueshme. Ambasadorja gjermane kërkon ndjekjen penale të politikanëve që kanë shkelur ligjin shumë shpejt nis punë SPAK-u dhe byroja e hetimit vettingun gjyqësor jo i njëjtë me atë në politikë. Opozita kërkon marrje në mbrojtje të Gjisiera Maloku të akuza Ballës se kërcënoi oficerin e policisë për të mbrojtur djalin e deputetit. Reagon vetë Balla, denonson Bashën në gjykatë. Ndërtimet e palishme do t'i nështrohen tatimit të pasurisë, vendimi firmoset nga Ministria e Financave dhe Drejtësisë, shuma për llogaritet sipas vlerës së objektit. Gjendet e pajet 83 vjeçarja në Durrës u raportua si vdekje aksidentale, por pas verifikimeve konstatuan shenja dhune. Policia nis hetimin për vrasje. Senati Amerikan merr në pyetje 51 vjeçaren Ford pasi akuzoi kandidatin për gjykatën supreme se tentoi ta përdhunonte 36 vite më parë. Mohon Kavanaugh asgjë e vërtet. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në radio televizionin në Ora News. Do të vjoj menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Ambasadorja gjermane Susan Schutz përshëndeti nismën e ndërmarrë nga opozita për vettingun politik, por tha se ai nuk duhet të ngatrohet me reformën në drejtësi. Ambasadorja tha për Ora News se pastrimi politikës dhe ecja përpara në reformën në drejtësi do të bëhet pas ngritjes së institucioneve të posaçme siç janë SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit. Politikanët duhet të shkojnë para drejtësisë dhe të ndiqen penalisht në rast se kanë kryer vepër penale, por vettingu në politik nuk duhet të ngatrohet me atë të drejtësisë. Në këtë mënyrë, ambasadorja e Gjermanisë në Tiranë, Susan Schutz, beson se nisma e propozuar nga opozita për vettingun në politik do të pastrojë këtë sistem përmes ndëshkueshmërisë së zyrtarëve të lartë. Für Politiker gilt, wie für jeden anderen auch, Për politikanët dhe për çdo kënd tjetër duhet të jetë i njëjti parim. Vepra penale, korrupsioni janë të papranueshme dhe si të tilla duhet të ndiqen penalisht. Është mjaft e rëndësishme që për këtë qëllim të krijohen organet e duhura të sistemit të drejtësisë, të cilat do të mundsonin ndjekjen penale, përfshirë këtu edhe kur subjektet janë politikan. Por kaq rëndësishme është të mos ngatrohet vettingu në sistemin në drejtësi me vettingun në sistemin e politikës. E pyetur për reformën në drejtësi dhe mos ngritjes ende të strukturës së posaçme antikorrupsion, SPAK, dhe Byros së Hetimit, ambasadorja gjermane ka këtë argument. Also ich möchte zunächst mal vorausschicken, dass der Vetting-Prozess Më lejoni të them paraprakisht që procesi i vettingut që është duke u zhvilluar në Shqipëri është një shans real dhe mjaft i rëndësishëm për vendin që do të vendosë të gjithë sistemin e drejtësisë mbi një bazë të re dhe të pavarur nga politika. Me sa di unë, ky proces ka patur vonesat e veta për shkak të proceseve apo të hapave të ndryshme, për të cilat nuk do të hyja në hollësi të veçanta. Këshilli i lartë i prokurorisë dhe Këshilli i lartë gjyqësor, me sa duket do të ngrihen së shpejti. Ky është kushti bazë që të ngrihet SPAK dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, që kanë rol kyç në reformën në drejtësi. Për procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, zyrtarja e lartë gjermane tha se reformat janë kyçe në këtë proces dhe se hapat konkret duhet të bindin skeptikët. Minister Maas hat hier ja nochmal deutlich gemacht, dass Deutschland, Albanien Ministri i jashtëm gjerman Maas gjatë vizitës së tij zyrtare në Shqipëri e bëri të qartë se do të mbështesë vendin në procesin e integrimit. Vettingu ka rëndësi kyçe dhe keni bërë hapa para. Shpresoj që në këtë mënyrë të ecet edhe përsa i takon kushteve të tjera në mënyrë që të bindim skeptikët që ekzistojnë që vitin e ardhshëm të çelen negociatat. Ambasadora gjermane u përgjigj interesit të Ora News kur ishte në jug të vendit në inspektimet e njësër projektesh teknike dhe financiare të qeverisë gjermane në fushën e energjisë, ujit, mbetjeve dhe turizmit. Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet në lidhje me video dëshminë e ish oficerit policisë së Krujës Emiliano Nuhut, publikuar nga Partia Demokratike një ditë më parë. Objekti i hetimit është verifikimi nëse në këtë çështje ekzistojnë elementet e veprës penale për të cilat mund të fillohet dhe procedimi. Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet në lidhje me dëshminë e ish oficerit të policisë së Krujës të publikuar ditën e dieshme nga Partia Demokratike.
Organi i akuzës mësoi se ka administruar në dosje materialin filmik e zanor me dëshminë e oficerit Emiliano Nuhu, ndërsa objekti i hetimit është verifikimi i rrethanave të paraqitura në dëshmi. Burime jo zyrtare thanë se prokuroria po kryen veprimet paraprake për të vlerësuar nëse ka element të veprës penale në materialin e publikuar, ndërkohë grupi i hetimit pritet të kthyer regjistrin e hyrjedaljeve të Komisariatit të Policisë së Krujës për të verifikuar saktësinë e deklarimeve të dhëna nga ish oficeri Emiliano Nuhu. Ai ka pretenduar se është kërcënuar në zyrë pasi ka marrë kallëzimin e shtetases Gjensila Maloku dhe djalit të deputetit të Partisë Socialiste Rahman Raja në vazhdim të procedurave të hetimit. Nëse gjenden elemente veprës penale, grupi i hetimit do të kërkojë shpjegime dhe nga protagonistët e përmendur në dëshminë e ish policit Emiliano Nuhu. Po kushtu prokuroria pritet të verifikojë dhe mënyrën se si është trajtuar denoncimi i vajzës për djalin e deputetit të Partisë Socialiste nga Komisariati nr. 3 në Tiranë, por dhe nga policia e Krujës. Për këtë arsye grupi i hetimit ka marrë dhe dosjen e prokurorisë së Durrësit për të parë nëse janë kryer të gjitha veprimet e nevojshme hetimore për zbardhjen e padisë së bërë nga shtetasja Gjensila Maloku dhe djalit të deputetit të Partisë Socialiste. Partia Demokratike akuzoi sot kryeministrin Edi Rama se po përdor metoda mafioze për të mbyllur sipas tyre skandalet në të cilat është e përfshirë qeveria. Nënkryetari i kësaj force politike Edi Paloka, duke u referuar denoncimeve të oficerit të policisë Emiliano Nuhu, tha se heshtja e kryeministrit është përpjekje e qartë për t'u shmangur provave që sipas tij ekzistojnë. Nënkryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka thotë se heshtja e kryeministrit Edi Rama për denoncimet e nënkomisar Emiliano Nuhut është pjesë e skenarit mafioz për të mbyllur skandale që ekspozojnë sipas tij lidhjet e tij dhe bashkëpunëtorëve të tij më të ngushtë me krimin. Edi Rama nga dje po zbaton të njëjtin skenar mafioz për të mbyllur skandalet që ekspozojnë lidhjet e tij dhe bashkëpunëtorëve të tij të ngushtë me krimin. Sa herë ata kapen flagrancë në bashkëpunim me krimin, Edi Rama vërsul taulantët e tij të lidhur me krimin e organizuar, për të sulmuar denoncuesit e krimit, për të prishur provat, për të intimiduar dëshmitarët dhe për të kërcënuar gazetarët. Paloka thotë se sot shteti dhe ligji janë në gjunjë përballë kriminalëve të lidhur me qeverinë dhe kryeministrin Edi Rama. Taulant Balla ka vendosur të depozitojë në prokurorinë e Tiranës një kallëzim penal për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, ish oficerin e policisë Emiliano Nuhu, por dhe gazetarin Basir Çollaku, me akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe kallëzimit të rrem. Një ditë pas publikimit të intervistës së ish oficerit të policisë Emiliano Nuhu, i cili pretendonte se deputetët Taulant Balla dhe Rahman Raja e kishin kërcënuar me armë në ambientet e policisë, kryetari i grupit parlamentar socialist ka depozituar një padi penale mbi këtë çështje. Në padinë e tij, Balla kërkon hetimin e Lulzim Bashës për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe kallëzimit të rrem për një krim të pakryer, si edhe për fyerje. Padia e deputetit socialist shkon edhe për ish oficerin Emiliano Nuhu për të njëjtat akuza, ndërsa për kallëzim të rrem Balla akuzon dhe gazetarin Basir Çollaku. Në ngjarjen e ndodhur 2 muaj më parë, ish oficeri i policisë pretendon se është kërcënuar me armë nga djali i deputetit socialist, i cili ka dhunuar një shtetase, me qëllim mbylljen e hetimeve. Të pranishëm sipas ish oficerit Nuhu ka qenë edhe babai i akuzuarit, deputeti Rahman Raja dhe kryetari i grupit parlamentar socialist Taulant Balla. Brenda pak muajve pasi ka fituar lirin 37 vjeçari lavdërim Tufaj dënuar në gjykatë. Si autor i vrasjes së Fatmir Ramës është prangosur sërish nga blut. Sipas policisë, Tufaj ka dhënë një gjob prej 90.000 eurosh një administratori të një firme private. Vetëm pak kohë pasi kalon qelinë e burgut pas dënimit si autori vrasjes së Fatmir Ramës ose i njohur ndryshe Miri Xhikes, lavdërim Tufa ka rënë sërish në pranga. Këtë herë akuza ndaj tij është ajo e gjobvënies. Sipas policisë, Tufa në bashkëpunim dhe me persona të tjerë i kanë vendosur gjob 90.000 euro administratorit të një firme private, me pretendimin se ky i fundit kishte detyrime ndaj shtetasit italian me inicialet PE 50 vjeç. Pas marrjes së informacionit, policia ka prangosur 37 vjeçarin. Gjithashtu ka proceduar në gjendje të lirë për mos kallëzim krimi dhe një shtetas tjetër FSH 37 vjeç, banues në Tiranë, i cili ka patur dieni për rastin dhe nuk ka kallëzuar pranë shërbimeve të policisë. Gjithashtu policia ka shpallur në kërkim dhe 2 persona të tjerë dhe po punohet për kapjen e tyre, shtetasin italian PE dhe shtetasin AG.
49 vjeç banues në Durrës. Mësoi se gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e Tufës u gjet dhe u sekuestruar në cilësinë e provës materiale një antiplum. Materialet referuan prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë për veprat penale, shtrëngim me anë të kanosjes, përdhënie pasurie, moskallëzim krimi dhe mbajtje pa të drejtë të uniformës. Policia e Durrësit heton vdekje në rrethana të dyshimta të një gruaje të moshuar që u raportua fillimisht nga nipi me të cilin banonte. Viktima identifikuar si Floresha Shkurti, 83 vjeçare, kishte shenja goditjesh në kokë, ndaj edhe policia ka ngritur dyshimet për vrasjen. Në funksion të këtij hetimi është shoqëruar në polici edhe nipi i viktimës. Policia e Durrësit mori një telefonat nga një i ri i cili njoftoi se kishte gjetur të pajet në shtëpi gjyshen 83 vjeçare me të cilën banonte, por këshyrja paraprake e viktimës ngriti dyshimet tek oficerët e policisë se bëhej fjalë për vrasje. E moshuara e identifikuar si Floresha Shkurti, 83 vjeç, kishte shenja dhune në trup. Burime pra grupit hetimor i than gazetarit Ora News Leonida Musaj se gruaja kishte marrë goditje të forta në pjesën e kokës. Ngjarja u regjistrua në katin e 4 të një pallati në lagjen 16 ku e moshuara jetonte me nusën e djalit dhe nipin e tij, pasi djali i kishte vdekur pak vite më parë, pas dyshimit të parë për vrasje dhe zbehje së provave për një aksident të mundshëm. Në vend ngjarje shkuan edhe ekspertë të kriminalistikës, të cilët, siç thon burimet, fiksuan prova të rëndësishme për zbardhjen e krimit. Policia ka shoqëruar në komisariat nipin e të moshuarës për të hedhur dritë mbi ngjarjen e rëndë. Paraprakisht policia po heton në 2 pista, atë të vrasjes dhe ngjarjes aksidentale, ndërsa një grup i posaçëm hetimor është ngritur për rastin do të jetë ekspertiza mjeko-ligjore, ajo që do të përcaktojë shkakun e vdekjes së 83 vjeçares. Banesat që janë ende të palegalizuara do t'i nënshtrohen tatimit mbi pasurinë. Kjo është e sankcionuar në një udhëzim të posaçëm të Ministrisë së Drejtësisë dhe Financave. Të dhënat e objekteve që do të shënohen në një regjistër të posaçëm, prej ku do të llogaritet edhe shuma që do të paguajë çdo subjekt. Ministria e Drejtësisë dhe ajo e Financave kanë miratuar një udhëzim të posaçëm sipas së cilit do të përfshihen në procedurën e taksimit edhe ndërtesat që ende nuk janë legalizuar. Vendimi është publikuar këtë të njëjtën në fletoren zyrtare, por ka hyrë në fuqi në datën 10 shtator, ku edhe është miratuar prej 2 ministrive. Bëhet fjalë për sistemin e taksës së pasurisë që mblidhet dhe administrohet nga pushteti vendor. Sipas kësaj skeme, tarifa do të vendoset në bazë të vlerës që ka objekti ndërtuar, edhe pse nuk është ende i regjistruar në hipotek. Për të evidentuar vlerën, objektet do të përfshihen në bazë të dhënave. Zyra e regjistrimit të pasurive të paluajtshme, Aluizni dhe Drejtoria e Përgjithshme e Taksës së Pasurive për këtë qëllim do të realizojnë shkëmbimin e informacionit mbi pasurinë. Institucionet do të paraqesin të dhënat e plota që kanë në dosjet përkatëse. Më pas, informacioni do t'i kalojë në dispozicion Drejtorisë së Përgjithshme të Taksës së Pasurisë. Pas kësaj do të nis puna për llogaritjen e vlerës që do të paguajë secila prej familjeve. Teatri është bërë sërish objekt debati në Këshillin e Bashkisë së Tiranës, ku pas disa kundërshtimeve dhe kërkesave përfaqësuesit e opozitës, PD, LSI kanë braktisur mbledhjen. Nga ana tjetër, kryetari Veliaj ironizoi takimet e opozitës në disa rrethe, duke thënë se kanë shkuar në ekskursione me peshk dhe verë, ndërkohë që 83% e qytetarëve të Tiranës duan një teatr të ri. Teatri ri kombëtar. Terminali, pagesat e biletave për autobuset urban për fëmijët mbi 6 vjeç, ishin diskutimet që vendosën një marrëdhënie të kushtëzuar në Këshillin Bashkiak mes opozitës dhe majorancës. Këshilltarët e opozitës, Mateo Spao i Partisë Demokratike dhe Risa Xhixho Lëvizjes Socialiste për Integrim, kërkuan të firmosin një peticion për t'i kërkuar kuvendit kthimin e ligjshmërisë për të vendosur Këshilli Bashkiak për projektin e teatrit. Gjithë së bashku, hajde të bëjmë një peticion parlamentit shqiptar t'i rikthej pushtetin këtij Këshilli Bashkiak, sepse ligji fusha është ligj antikushtetues, që ju ka marrë jo vetëm mua, jo vetëm juve, gjithë qytetarët e Tiranës, të drejtën për të vendosur për një truall, truallin e teatrit kombëtar. Ndërkohë në një çështje kaq sensitive, anashkalohemi dhe jemi në një situatë antikushtetuese. Kur u votuar rendi ditës, opozita bojkotoi mbledhjen. Sot për të votuar vendime në dobi të qytetit Tiranës. Akuzave, Kryebashkiaku Veliaj ju përgjigj politikisht, por edhe me disa të dhëna të sondazheve që kanë bërë vetë socialistët. Kojnë të mblidhet Këshilli, ku Lulzim Basha, kryetar bashkie, thot Florian Mimës, privatizojeni teatrin e Metropolit.
U mblodh si ju cak për ju keni qenë këshill. U mblodh këshilli këtu për Teatrin Metropolit, po e privatizonte teatrin. Erdhëm dhe e kapëm flagrant dhe ndaluam sigurisht. Ta thanë që mbi trupat tanë do kaloj ligji teatrit, gjithë u hongër drek në Vlorë. Domethënë, këta parlamentin e kanë ekskursion dhe i thon Bashkisë Tiranës, o burra ne ti bëjmë thirrje që këta, po mirë, partit tuaj e keni. Merre monën dhe lule dhe thuaj boll me ekskursion se ne në Tiranë jemi shumë të shqetësuar që ju s'po bëni parlament. Sondazhi i fundit thot 83% e qytetarëve të Tiranës do teatr 3. Por të mitrut që paguajnë biletën e autobusit urban, shqetësimin e ngriti Lëvizja Socialiste për Integrim, ndërsa Velia ju përgjigj me fakte, ligj të miratuar nga demokratët në vitin 2007. Ligjin e transportit urban në Republikën e Shqipërisë e ka bërë ish ministri i transportit Lulzim Basha në vitin 2007, që ka hequr ligjin e kohës Adil Çarçanit, që thoshte që nga 0 deri në 6 vjeç udhëtimi është falas. I kemi kërkuar ne në kontratë që fëmijët u thojnë falas. Po t'ishte për ligjin e Lulit, ministri transporti, oligarkët i kishte pasuruar me biletat e kalamajve nga 0 deri në 6 vjeç. Në hyrje të Kamzës, pranë bikalimit, do të ndërtohet një terminal i ri autobusëve. Velia i sqaroi se nuk do të ketë pallate, ashtu siç kishte projektuar Partia Demokratike kur Lulzim Basha drejtonte Bashkinë e Tiranës. A di çfarë është vetëm gjë korruptive që kam bërë në këtë aferë? Kam heq pallatet e Lulit nga projekti i terminalit. Projekti i terminalit ishte mbush me pallate, me i çik terminal tokë shtetit. Ajo që ne bëm është hoqëm gjithë pallatet, do jetë vetëm terminal. Pavarësisht se e krijoi PDU-s, Shpëtimi Drizi u ribashkua me të djathtët, koalicioni në nivel lokal PS-PDU vazhdoi duke garantuar votat pro projekt vendimeve. Jashtë kamerës, këshilltarët e PDU-s i thanë Ora News si do të mbështesin çdo vendim që është në interes të qytetarëve dhe qytetit të Tiranës. Shqipëria dhe Maqedonia nisën në Bruksel takimin e parë shpjegues të procesit të screening për legjislacionin e BE-s mbi kapitullin e 23 të negociatave të antarësimit që ka të bëjë me gjyqësorin dhe të drejtat themelore. Ky është i pari i një serie takimesh që do të zhvillohen me Komisionin Evropian për kapituj të ndryshëm të integrimit. Nis në Bruksel me një takim shpjegues procesi screening i Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Ky diskutim ka nisur me kapitullin e 23 të negociatave të antarësimit, gjyqësori dhe të drejta themelore, si i pari mes disa takimeve që do të zhvillohen mes këtyre vendeve dhe Komisionit Evropian. Ky takim është fillimi i punës teknike për të nisur më pas negociatat për antarësim. Kjo do të shërbejë për të njohur aktet ligjore dhe politikat kryesore të Bashkimit Evropian, për zhvillimin e një drejtësie të pavarur dhe eficiente. Pjesë e diskutimit do të jetë edhe lufta kundër korrupsionit dhe të drejtat themelore të njerëzit. Pjesë e delegacionit shqiptar ishin ministra e drejtësisë Edicioni Lajgjonaj, përfaqësues nga Ministria e Jashtme, Kuvendi i Shqipërisë, Ministria e Brendshme, Prokuroria e Përgjithshme, Avokati i Popullit, Këshilli i Lartë i Drejtësisë, KQZ dhe të tjerë. Forcat speciale të policisë së shtetit zbritën mbrëmjen e së mërkurës në Vlorë dhe Fier, ku ushtruan kontrolle me qëllim arrestimin e personave të përfshirë në veprimtari kriminale. Në Vlorë nuk ka konfirmim për arrestime, ndërsa në Fier janë arrestuar 5 individ. Ora News mëson se këto aksione të ngjashme do të vijojnë. Forcat speciale të policisë zhvilluan kontrolle në disa banesa dhe pikat kyçe të qytetit të Vlorës duke nisur prej mesnatës së të mërkurës. Në zonën e Xhamis dhe në rrugën transballkanike u ngritën postbllogje ku në fokus ishin makinat e luksit. Qëllimi i aksionit ishte arrestimi i personave në kërkim, atyre që lëvizin me armë apo shpërndarësit e drogës. Veprimet e policisë zgjatën për disa orë, por ende nuk ka informacion zyrtar për të ndaluar apo arrestuar. Ora News mëson se aksioni i kontrolleve është në vijim dhe pritën kontrolle në disa banesa ku policia ka informacione për veprimtari të paligjshme. Në të njëjtën kohë, forcat speciale kishin zbritur edhe në Fier, Patos e Roskovec. Ata ushtruan kontrolle të befasishme në lokale nate, në ambiente të ndryshme dhe në akset rrugore gjatë të cilave 13 persona, kryesisht me precedent penal të dyshuar për shpërndarje të lëndëve narkotike dhe për vjedhje u shoqëruan për verifikime në polici. 5 persona u arrestuan, një u shpall në kërkim dhe një tjetër u procedua penalisht në gjendje të lirë pas një aksioni të forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Fier, Patos e Roskovec. 4 të rinj u kapën me kanabisativa, ndërsa një rezultoi person në kërkim për vjedhje, ndërkohë një tjetër u procedua për organizimin e lotarive të palejuara.
ndërsa pronari i lokalit ku zhvillohej ky aktivitet u shpall në kërkim. Policia e shtetit thotë se është në zbatim të një plani për kontrollin e territorit, parandalimin e ngjarjeve kriminale dhe kapjen e autorëve të ndryshëm të veprave penale. Pak ditë më parë, në kuadër të operacionit Forca e Ligjit u godit banda Bajri dhe disa grupe kriminale që vepronin në Shkodër dhe Fushkruj. Ndërkohë, kontrollet e ngjashme për goditjen e grupeve kriminale dhe rritjen e sigurisë publike janë zhvilluar edhe në Durrës dhe Elbasan. Shqipëria do të ketë dënime të parashikuara për të gjitha vrasjet dhe sulmet ndaj kafshëve. Komisioni i Sigurisë ka miratuar ndryshimet në kodin penal, të cilat do të kërkojnë 84 vota në parlament, edhe do të dënojnë me deri në 2 vite burgim ata që vrasin kafshët. Jemi dakord? Po, kundër nuk ka. Komisioni i Sigurisë ka vendosur të ndryshojë kodin penal duke dënuar deri në 2 vjet çdo që vret një kafshë pa arsye ose duke u nisur nga ligësia. Këtu po flasim për rregullimin e rasteve kur qenë dhe macet në rrugët e Shqipërisë vriten me paramendim. Do të thënë vriten me paramendim, nuk vriten në kundërshtim të ligjeve aktuale që ne kemi, së ligji veterinarisë për shembull. Por ne do deshim që nëpërmjet këtij kreu ne të fusnim në kodin penal parashikime për burgim dhe për gjob për personat që keq trajtojnë me dashje pa qenë e nevojshme, pra jashtë parashikimeve të smundjeve të me radhë, të keq trajtimit kafshëve ndatësake. Projekti i ligjit parashikon vrasjen e një kafshë vetëm për aktivitet gjuetie ose në rast se mjetet të tjera veterinare nuk arrin të ndalojnë vënien në rrezik të jetës së njeriut nga kafsha. Plagosja e kafshëve sipas ligjit të ri do të dënohet nga 4 muaj deri në 1 vit. Gjymtimi dhe tortura që lën pasojat e kafsha do të dënohen nga 2 deri në 3 vjet. Edhe braktisja e kafshëve ose mbajtja e tyre në kusht të roborimi do të dënohet me gjop deri në 30.000 lekë të reja. Ky projekt ligj do të ndalojë dhe ndeshjet mes kafshëve dhe stërvitjet e tyre për këtë qëllim, me gjoba që variojnë deri në 10 milion lekë të vjetra, ndërsa shpërndarja e imazheve të ndeshjeve të kafshëve do të dënohet deri në 6 muaj burg. Sulmet ndaj kafshëve që janë zhdukje dhe faunës e egër, si vrasja apo roborimi tyre, dënohen deri në 3 vjet burg dhe me 10 milion lekë gjobë. Ndryshimet e kodit penal të miratuara në Komisionin e Sigurisë do të kërkojnë 84 vota në parlament. Ndërkohë që ka nisur një fushat e gjerë për të paraqitur reformën në sistemin e shëndetësisë, duket se gjithçka ka mbetur në kuadrin e premtimeve. Në zonën e Malësisë së Madhe nuk është e vështirë të gjendesh përballë godinave që të ngjasojnë me stallat, por në fakt kryejnë rolin e institucioneve të mjekësisë. Programi kombëtar për restaurimin e 300 qendrave shëndetësore duket se nuk ka mbërritur ende në zonën e Malësisë së Madhe, aty ku ambulanca e fshatit Bog, më shumë se një institucioni shëndetësor, i ngjan një stalle. E vendosur aty prej më shumë se 15 vjetësh, kjo qendër nuk ka njohur asnjë investim. Mbulesa e tarracës përbëhet nga eterniti, një lëndë ndaluar kjo të përdoret për termoizolim që në vitin 1994. Krahas të tjerave, Boga është një fshat që vizitohet nga qindra turist. Sipas ndihmës mjekut që shërben në zonë, arsyeja pse kjo ambulancë është në këtë gjendje është e lidhur me faktin se godinës i ka dalë pronari. Momentalisht janë 400 banorë që jetojnë në këtë fshat, plus këtu në banorëve kjo zonë ose ky fshat frekuentohet shumë nga turist. Si që shihni vetë, keni një tërp të fuqë turistin në këtë ndërtesë ose në këtë vend. Sipas atyre, menohet që janë pronë private dhe nuk është pronë e shtetit dhe ka për të ndërhyrë që me i shërbye siç duhet kësaj qendre. Gjatë interesimit në lidhje me këtë rast, gazetarët e BUM mësuan se në fshatin Bog, përpara disa vitesh, është ndërtuar edhe një tjetër ambulancë, por edhe ajo nuk ka funksionuar asnjë ditë, pasi pronari i tokës nuk e ka lejuar një gjë të tillë. Pak më lart kësaj ambulancë qendrore është vërë një po ajo nuk është vënë në funksion për problem pronësie, domethënë probleme tokat e kështu me këto pronar, domethënë nuk ka qenë tokë shtetit, por ka qenë tokë pronar dhe ka pas probleme në ndërtimin. Nuk ka pranu, nuk i kanë mandur dhe i zoti nuk ka pranu që me këtë kush aty. Kështu Boga duket se është fshirë nga harta e shërbimeve shëndetësore, duke u lënë në harres të plotë dhe pa një ambulancë ku të ofrohet shërbim shëndetësor për banorët dhe turistët.